Tani më thiri e Fejumja më kërkoj falje se nuk të tradhtoj, ma edhe ja jepa edhe një shans. Mas do kohë e nxuna apet të shkru me tjerë. Edhe dojka apet me më bo budal, jo unë nuk kam shkru. Anonim ju lutem, jam një djalë 23 vjetë, jetoj në Gjermani. Kur isha 21 vjetë, e njoftova një vajzë dhe kena qenë një vit e gjysë në lidhje me to. Dhe erdhë koha më feju dhe u fejum. Isha shumë i lumtur me ta. Me familjen e saj u dokshim njerëz të kuptushëm. U dokshim njerëz të fjales dhe kjo fejumja jam u kanë e mirë, kam kalu shumë mirë me ta. Me zi pritësha me ardhë koha më u bo bashkë, me u bo dasëm të madhe. Menusha me kriju familje me ta, me pas një familje të shëndosh, gjithçka që planifikova, bëra, folshim shpesh në telefon, me pengoj kështë shumë lakësia, dosha sa ma shpet me marë e me ardhë këtu në jetën time me kriju bashkë. Por ka boba nuk më erdhen puntë, se si i bona planet. Me dyshoj jeta ime, gjithçka u shkatrua. O Zot, pse ndodhi këto gjëra, pse nuk thuhet në fillim, pse vazhdojnë gjatë, bëhen planet në fund. Gjithçka prishet, gjithçka bie për tokë dhe asgjë s'u mbledh, më asnjëherë nuk mund të kthehet. U bëra gati për me ardhë në Kosovë, me pa dashurinë e jetës time. Edhe më takuam dhe mas një viti ja lypa pasvordin e Facebookut dhe nuk ma jepi. Dhe më tha që e kam shel Facebookun. I thash, okej, ty nuk po don me ma jep pasvordin, un kam e ta gjet pasvordin. Dhe mas një ore hina në Facebook, nuk e di si më erdhi ajo ide. Nuk e di qysh ma qoj zoti atë menim vese me hinë Facebook të saj. Dhe kur hina në Facebook të saj, nuk disha kon po e don i shkon të shkru edhe me shumë djem. Ajo kishte me ardhë nesër të unë dhe ajo nuk e dike, që e di që shka ja kalzova kret ato që ka kish shkru me ata djem. Dhe ajo dojke me mbë budal, unë nuk e kam shkru me ta, i thash kam i ti kalzu të gjitha bide dhe babajt. Edhe thira babën e saj dhe i kalzova se qka është puna dhe a i më tha unë e njo qikën tam, se qika jam nuk bon ashtu. Unë i thash i kom kret mesajët se qka ka shkru nuk e pranojke, i thash nuk e kam problem. Tani më thiri e Fejumja më kërkoj falje se nuk të tradhtoj, ma edhe ja jepa edhe një shantë. Mas do kohë e nxuna apet të shkru me tjerë, edhe dojka apet me më bo budal, jo unë nuk kam shkru. Unë dava me to mas një viti e gjysë. Tani me thirke në telefon të lutëm edhe një shansë dhe unë ndryshoj. Dhe i thash ti e që ajo si në fillim nuk kime ndryshu kur. Edhe mos së më thirë ma. Desha mi u thonë vlezën e motra, mos i bestoni ma, nese një herë të traton se kur nuk po bëjke mirë ma. Këqyni hapin sytë mirë, edhe këqyni qka po merni me pru në shpi, se njeri i keqë të aprish shpinë. Inshallah si ndodh kjo kërkuj se dhimbje madhe ish kjo. Ju përshëndes.